Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh uh, Kemi një pyytje Thot pyytësi uh, Thot dëgjova se Mos Mosfolle namazit qenka më katë i math Mosfolle namazit qenka më katë i math Ku gjendet kjo në Kuran Bismillah alhamdulillahi wahdehu wa bat Allahu hazev gjenë në Kuran E ka përmen namazin shumë dhe Dhe në të gjitha të dhe në kush për me në kuran, ka ardhë mënyrën urdhërore. Mënyrën urdhërore. Kur vjen folja në mënyrën urdhërore, ajo aludhën që ka? Aludhën në obligim. Aludhën në obligim. Dhe obligimi në islam që se lihet, ka gjuna, ka në katë. Ka gjuna, ka në katë. obligimi, lihet, ka gjuna në ta. Allahu e zërë thënë kërënë thëtë, inë në thët, salate kënët alel lë mu'minin e kitabën më kuta. Me të vërtit në mazë, për besim të artë, për besim të artë, është fars, kitabë më kutë, është obligim, i caktumë, që dhëtë me fal, a i të kuranit. Kër Allah e zërë pëthët që është obligim falë e namazit, a? falë e namazit, atërë që ka obligimin që fse lije që shtamë, është në katë. Për jam meri sallallahu alaihi wasallam ka thonë hadith buni al-islam wa al-khamsa. Ës ndërtu ngritet Islami mbi pesë shtylla. Atë para, pas shahadet. Wa iqamatu salat. Edhe falja e namazit. Falja e namazit, shtylla e Islamit. Shtylla e Islamit. Ë Allahu azza gjithashtu kur përmend në Kur'an një grup të njerëzve që kanë mundunu në xhehenem. Në Kur'an çka thot? Pyetën thot, ata banorët e xhehenemit thot, ma salaqakum fi saqar. Saqar është një prej llojeve të xhehenemit. Një prej llojeve të xhehenemit. Me lajkit kanë më pyet. Ata njerëz që dënohen në atë aty. Çka ju ka prur juve në këtë xhehenem? Në Saqar. Çka thon ata? Ajeti Kur'anit thon lem nakum min al musallin nuk kemi qen prej atyre qe falin namazin. nuk kemi qen prej atyre qe falin namazin se si kena fal namazin andaj me zem xhenamit edhe ky ajet shum i shtit qort bile bile jetar ka thon se ky ajet ka zbrit per jo besimtar per jo besimtar per muhuset Po ata përveç që kanë mund të për mohimin, mos besimin e Allah në zërën, ditën gjykimit, edhe në pejgamberin e tina, gjithashtu kanë mund për mos falin e namazit. Edhe për mos falin e namazit, edhe pëse s'kam pas iman. Kjo të regon që ka në ndëshkimin e malë në mos falin e namazit i përmenu në Koran. I përmenu në Koran. Allah o Zajel, ka përmenu në Koran, i ka qërtu ata të zërgjel neglijxent prija muslimanve e shty namazin, e vënoj namazin, dhe i t'ju dhe koha, masa ne ngritën shpejt e shpejt, adet të zonë në namazin, apo i bashkojnë kështu pa kur fa arsëtimit, bashkimit, është të më rratë. Që ka të të lozën, kërën? Dhe të fa uajlun, lillë musallin, fa uajlun, lillë musallin, të mirë të ta që falët. Subhanallah, ku shënë më ratat të mirë që falën, që shko si, më falë edhe më qëtë i mirë në kërën. Thëtë Allah zhënë vazhdim të jetit, thëtë, Alledhine hum anë salatihim sahun, ata të cilët janë harëstar namazin e tyre. Ata të cilët e shtyjnë namazin e tyre. Ata të cilët thonë se edhe pak, edhe pak, edhe pak kokë, ko, dreka, kokë, ko, derisa të vjeni çindia, dikur habitet mas krasis, mas lorave, mas nëjë punë kështu me radhë, edhe ka haru nga mozi ka kur të thirë e zani që ndis, i bjë nërmënjë se ka falë drejkën. Të pas të ta ingritët, kë fa uajlu në mësallit mirët ata, njerës cilët, ata besimtarë, ata muslimanë cilët, e fali namazin edhe jënë këtë gjendje. Para me no, të në ka gjuna shtyria namazit, po lemë mësë falja eq e namazit, lemë mësë falja namazit, kësh për kuranit, betëm për kuranit, ka shumë shumë ahit e tjera, ku Allah zhjel, ka urdhru me falja namazit, ku urdhru në Allah vazhe gjel, a e shtë urdhru i prerë, nuk ka kur farë dushimin të, ha? Warkohu ma rakein, bëni ruku me me, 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 ata që lëbin ruku, tën, faluni me ta, Uh, mirë po, du të me pas kujdes. Du të me pas kujdes. Po i shohëm i shpesh disa pyjtje po bojnë, pse nuk është në Koran në kjo? Ha? Apo ku është në Koran? Uh, burimet e Islamit janë Korani dhe Suneti. Nuk është vetëm Korani burimi Islamit. Po Për i këna përmenë, edhe në përgjigje tjera. Burimi Islamit është të Suneti pe jamë i risalë Allah. Alevësër. Sa e së gjëra që dhe të kena prej dispozitave të fesë, prej ligjeve të fesë, prej normave, prej edukatave, që nuk në kuran, po jenë hadith pe jamberi sallallahu aleyhi sallam, dhe ne i marë me ato, sikurse, sikurse, me qenë në kuran. Pse? Sa Allahu a ka thonë kuran. Ma ta kumë rësullu fekhodhuhu, që ka të ju ordënën juve pe jamberi, merë në prej tina. Ua me jenë hekum anu fëntahu, që ka të ndalën pe tyre, nalë prej sajna. O le këtë kanë e lëkum fi rasulli laj usë hasën e limen kanë i rgjullahu e liomin akër, ju e keni shemullu më të mirë, kanë në të dërguarin e ju e shemullu më të mirë, do të të i Muhammedin sallallahu aleyhi vësallam, ndyqen i Muhammedin sallallahu aleyhi vësallam, në qëka, limen kanë i rgjullahu e liomin akër, për ata që shpesën në takimin më Allah në zërë ditën e gjykimit e ki obligim, qëka të ju e në pejambirës në do andaj, fjala pejambirës, urdhëri tina, është obligim, dushmë ndjekën. Dushmë ndjek. Allahu azhir thon Kur'an, "Me ju ti rasul fe qat ata Allah." Kush ju kanë shtruar pejgamberit, vetëm i kanë ju ka shtruar ata Allahut. Kush i nështrohet pejgamberit në urdhrat e tij dhe ndalesat e tij, vetëm i ka shtruar ata Allahut, do të i barabart. Nështrimi ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është i barabart barabar me nështrimin ndaj Allahut azza xel. Pse? Sepse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam s'ka fol për mendjes ti s'ka fol për epshit s'ka fol për tekës باللوجيكس لي بالمانس لي وما ينطق عن الهوى ان هو الى وحي يوحى نقصان اسلاء الشيطان محمد صلى الله عليه وسلم وما ينطق عن الهوى كوش محمد صلى الله عليه وسلم نقفول بالمانس لينا in hua ila wahjen juha, po gjithë dhe sen që ka thonë, aj, shpadhe që ka shpadhe latina, forma e namazit, rëqate, që ka me thonë në për rëqate, që ka me thonë në kur jenë qëndru kom, që ka me thonë kur jenë ruku, që ka me thonë sejde, në ulin e fundi, që shme thonë selamin, që namaz, ke këtu i kinë hadith dhe pejgamberi sënë Allah a.s. që e këna problemim, puna e haqët, këllu ani me nëse këkum, me një ritualet haqët prej meje, ritualet haqët ku i marmi, i marmi prej Muhammedi sënë Allah a.s. Kemë ritualet haqët ed edhe në Koran, mi po detajet, e shumë gjera tjera, i kena ku, si se të namon, i kena dhe në haqë, edhe të agjerimi, sa so e sa so detajet, i kena të agjerimit, në dispozitave të agjerimit, në haditet të pejamberi, sa rrasa, e shumë, e shumë dispozitave tjera Për kështë kakë, për kështë kakë, burim i islamit nuk është vetëm Korani, burim i islamit është edhe suneti Muhammedi sallallahu alipsem, pejamberi sa të më ka thonë hadith, më ka dhenë mu dy gjera, dy gjera, libri Allahu të zhe gjerë edhe Libri Allah të zilë dhe suneti im. Aleikum, me suneti ka thonë pejga Kap në kapnu për sunetin tim, kapnu. Kapnu për sunetin tim. E kështu më ratë. Për kështë shkak, kësoj, do të me bo pyjtën muslimani. Qo ka dushime, qo se dikush i ka, i ka sel dushime, nuk e ka kuptu kët, këtë kët koncept akoma, kjo është shum, shumë, shumë mangësi e madhe, edhe do të me, do të më përmiso, do të më rezu më shumë, rëth këti, kës, këti koncepti edhe rëth kësaj fushtje. Për ndryshe, që është ashtë fillim, a jetit nga Kurani se lënje namazit është gjuna i madhe, ndëshkosh, në zemë gjenemit, i përmenëm, i përmenëm pak, pak ma herët në fillim. Pegamberi sallallahu alai pësërëm ka kërsnu në hadith, ku për lënjë sinë namazit. Edhe ka thonë se lënjë sinë namazit në kësh prej muslimanve. Ka kërsnu, ka thonë e, dalimi mes e, mësneve. Edhe jo musliman me është lënja namazit, për kishka kë musliman me më pas kujdes. Gjëja e parë që për të pyetur në ahiret është namazi. Ka thonë për njësëm që se namaz një ka rrejkot, edhe punë tjera ka me i posa rrejkot. Nuk ka mësi me më shpëtu, në hajret, pa, pa e falë namaz. Nuk ka mësi. Allahu a zëgjel në bëft pri, në mos falë së neve dhe pasarët së tonë. Allahu a zëgjel në vëzoft, ka hajë që është me mira. O salallahu ala nebina Muhammed, u akhri, dhe alhamdulillah, rabla ali.